Ndoqja dhe sot këto lojrat e ti, duke marrë gjojë anën e Albin Kurtit kundër Ramush Haradinat. Lojnë e kësaj, se thashtë të këti. Tani, unë du të them që gruaja Bilalit e ka kalu me kohë kufirin dhe vijnë e kuqe, edhe në raport me çështjen ndërkombëtare, jo edhe me kushtetutën e Shqipërisë. E ka tepruar shumë, po e provokon më shumë se ç'duhet të Ramush Haradinën, sepse ishte kjo sharlatane pra gruaja Bilalit, që doli dhe që përkrau taksën 100% e para, apo se mbani mend ju? Apo se mbani mend? E mbani mend apo? Kush e përkrau e para taksën e Bilalit, e servisë 100%? Gruaja Bilalit. Apo se mbani mend? Më keni parë ndonjëherë mua them po se jo? Mu as më pyeti zoti Ramush, as e këshillova, punë e ti, vendimi ti, përgjegjësi ti merr ai. Gruaja Bilalit vrapoi gjithandaj, thoshte që bëri shumë mirë. Pastaj kur i than gruas Bilalit ke i fotografi këtu të bërë kundërshtim me ligjet, e ku diun se ç'i than, edhe ca probleme tjera, se gruaja Bilalit nuk ma mund se ç'a bën në jetën e saj. Pastaj filloi të merret me Ramushin. Kështu që nuk ka nevojë mendoj unë as zoti Kurti dhe as kush Kosovë për të marrë mend nga gruaja Bilalit. Absolutisht. Dhe po i theme këtë gjë tjetër, mos e provokoj më Ramush Haradinën. Se Ramush Haradinën është çfarë? Si politikan mund të ketë 500 probleme. Si kryetar partie, si ish kryeministër, si deputet, si çdo gjë. Por Ramush Haradinë, për gjithë shqiptarët të Kosovë, për gjithë shqiptarët të Shqipëri, e në gjithë botën, është një hero i gjallë. Ndërsa gruaja Bilalit, për gjithë shqiptarë, Shqipëri, Kosovë, në Shtetet Bashkuara dhe kudo, është turpi i turpit. Dhe të mos merret më me familjen e Ramush Haradinaj dhe me figurën e Ramush Haradinaj, se Ramush Haradinaj në oborrin e familjes vet, ka gati 40 varre. Edhe çdo ditë kur del nga shtëpia, i thot mirëmëngjes 40 vëllezërve dhe kushërinjve që i kanë dhënë jetën për çlirimin dhe për pavarësinë e Kosovës. Dhe të mos e provokoj më atë për llogari të shefave të vet në Serbi e në vende tjera që bëjnë lojën e UDB-s, se mund ta marr përgjigjen nga Shqipëria. Ne nuk mund pranojmë lojra të tilla përçarse, të qëllimshme, provokuese, si këto lojra që bën gruaja e Bilalit. Udhëheqësit e Kosovës kanë përgjigjet e tyre. Populli i Kosovës i ka votuar, ne kemi detyrë t'i mbështesim, t'i zgjidhin bashkëpunim problemet e tyre, të bashkëpunojnë me aleatët tanë, me Shtetet Bashkuara, me Gjermaninë, me Britaninë e Madhe, me Francën dhe me gjithë të tjerët. Nuk kemi në detyrë t'i përçajmë ata dhe t'i poshtrojmë ata për llogari të armiqve historik të kombit tonë.